Duhe ma sa tyre, e zotë në duhe dhe shumë që bëma të diskutimi në vjetë, të qëtësove, të folet pas, po pra, po. Të mos ishte direkt, buk. Po pra. Super. Nuk është shumë i keqë legemi. Nuk. Ta ne, a ullet kjo? Pien. Ha? Tash, nuk është po të shumë i keqë legemi. Jo, jo, nuk ullet kjo. Nuk është dikjo. Duhe ma sa tyre, e zotë në duhe dhe shumë që bëma të diskutimi në vjetë, të qëtësove, të folet pas, po pra, po. Të mos ishte direkt, buk. Po pra. Super. Nuk është shumë i keqë legemi. Nuk. Ta ne, a ullet kjo? Pien. Ha? Tash, nuk është po të shumë i keqë legemi. Jo, jo, nuk ullet kjo. Nuk është dikjo.